Telashet në familjet kosovare nuk kanë të ndalur. Për ditë në polici raportohen numri i madh rastesh, ku konfliktet mes bashkëshortëve shpesh përfundojnë edhe me dhunë fizike e psikike, për çka nevojitet ndërhyrja e policisë. Një rast i tillë ka ndodhur së fundmi në një familje në Pej. Këtë herë një burr kërkoi ndihmën e policisë duke e denoncuar bashkëshortën dhe djemtë e tyre për dhunë në familje. Burimet brenda prokurorisë kanë bërë me dije se bazuar në dëshminë e viktimës, pas një mosmarrveshje, gruaja e tij e ka sulmuar fizikisht e në ndihmë kanë dalë edhe djemtë. Nëna me djemtë e bën për spital burrin, babain dhe përpasoi përfundua në pranga të policisë. Si rezultat i denoncimit, të dyshuarit janë shoqëruar në stacion policor, ku nuk janë deklaruar fare duke u mbrojtur në heshtje. Pas përfundimit të procedurave policore, me urdhër të prokurorit të shtetit, të tre janë dërguar në mbajtje për 48 orë.